Mi ku im Kosovar, me të cilin isha njoft, bëm fjalë për vitin 91-92, jo më larg. Më ftoi tha, është një mbledhje tha që bën Bujar Bukoshi me emigrantët shqiptarë në Gjermani, në Hamburg. Do të jetë 92. 92. Ose jo 91, jo. 92. Dhe unë shkova aty, mora pjesë. Si një shqiptar që si spektator më shumë. Dhe çfarë më bëri përshtypje se Bukoshi erdhi dhe ishte fjala për 3% që jepshin, ëh, për të mbledhur 3% për qeverinë e Rrugovës. Dhe në mes të ngjarje të këtij eventi kujtoi një figurë aty që u ngrit aty dhe tha, shiko, tha, unë jam me opcionin e pushkës, e bëri me dorë kështu. Do më thënë që kjo që i po bëni ju nuk funksionon. Është kjo. Manë me kush ishte? Ja, nuk e manë. Asë nuk e njoftra. Unë thash mus... Unë mund kem taku aty një dy tjerë përveç këti miku tim. Për mua ishte një gjë kështu që unë asë më njifshin ata mua se kush isha unë, do më thënë, sepse nuk isha i njohur, dhe sa po kisha dalë nga burgu dhe ata ishin me emigrant. Po aty a i bërë gishti, ja, unë jam me partin e gishtit. Unë jam me partin e gishtit, edhe bërë kështu. Dhe ideja që kjo nuk na qonë në nëjnë panvarsi, kjo rruga pacifiste e Rrugovës, mendoj se e ka shoqëruar paka shumë mendimin politik kosovar.